Po... A bëj ke shumë shërë, po që shjo? Të gjithë ka bërë shërë. Qëta është, po më zavën të sonë kjo... Ishta shiko shërë të modifikume, pa i ko pak ma ndryshe, po... Normal, jena të full para sa e sa viteve, para më ndohë. Ama po flasë në stopë në shërë në kuptimin e mirë fjallës, jo? Po, e qartë, sidomos është ajo pjesa edhe kuaj adolescencës, kur... Sigurisht, 15-16 vjeqarë, logareta është plus edhe i famshëm. Pra, mirë kemi pështu, se kemi jetu një kohë tjetër, ka pos respekt, ka pos duko një farë mindseti tjetër, një farë mentaliteti, pak ma ndryshe. A ka pos dashni ma shumë, Milot? Ka pos dashni ma shumë krejtë e dim, nasi dhe mos, edhe ti më nëshme dit. Shumë ma shumë ka pos dashni, përse ato dhe ka metë, shështë një a vjetër ma tepër, se so... Se sa kjo është një që po kryot në shta mënyrë virtuale, ose... Mënyrë virtuale shumë nuk e ndjen, nuk s'ki ne farë energjia, dhe... Definitivisht. Që kjo është? Në që farë mënyre ndikojnë, do me thonë, profesionet e juja në rutiten e juaj, do me thonë, qysh i gërshetani, ose që si ndikojnë? Me tregu drejten, na kena... Unë e menoj që... Nëse i konsiderojmë qëto si profesion e aktuale, muzikën edhe unë e punën që e bëj për momentin, njëjtën ku edhe unë e bëjmë profesionin e Milotit edhe kjo e bon temin. Kështu që kur të këqyrim me një aspekt, të dytë i kela profesionet e njëri tjetërin. E njëri tjetërin, feks. Se kjo e bon sportin perfekt, edhe unë e muzikë nuk jam bashkë i dopt, edhe pse nuk mirë në aktivisht, po ato krejtë... Unë e kom lindë me muzikë, unë e kur kom lindë... A më nuk me të mbindë Milotin këtë aspekt? Kena folë disa herë. Me qenë ti aktive në muzikë. Po, qëre, dorën zamër... So shumë e kom lindë të së më kanë gu, a unë e këta gu më në njerë. Ti nuk mundesh me kry shkollën e mesmet muzikës nëse nuk i talent për muzikë. Oshë një ndër shkollat e vetëme më botë, në ashta që nëse s'ki talent, së mundesh ati më rezistru. Matematikë, shkanë, ushtërën matematikë, mjekësi, diqysh gjindesh, provimi pranus në shkollën e muzikës është 2 minuta. Vetëm të hinë, e ki talent pranohës, s'ki talent nuk pranohës. Edhe une, masi që e kom kry shkollën, nuk ka që her pasire në për neja ndryshme nuk kom kry, une kënoj. Me Milotin, që shtë shojës një, baj hajgare, nuk ka që kom bo najsen. E kjo ka provu plët herë, kena folje, kena diskutu, që une nështa me bo diqka bashkë, ose edhe, po në tarme nuk i dihet, jeta nëse kemi shëndeti, nëse kemi, ndoshta nuk i dihet, ndoshta bojmë diçka. Edhe kjo me sport mundet me bojmë diçka, pëse jo. Edhe ajo është e mundshme, so... Kur të shëri një duo... Një duo, a? 22 vjeqare, ju ka dalë gjumi.